tregoja, do t'i tregoj nesër. Janë nga fëmijët e mi, po nesër do bëj video. T'i mbaj kështu, mos t'i tregoj se ça janë. Kurse kjo është një pako që ma ka bërë burri dhuratë, edhe këto do hapen nesër. Jo sot. Ka disa gjëra këtu që m'i ka blerë. Po burri më ka ekzagjeruar që ka blerë dhe gjëra. Kush e kap e kap. Megjithatë, do t'jua tregoj nesër të dyja këto. Unë këto i pashë, se s'po më pritesh.